Kemi nisur punën për një IPO dhe shpresojmë që deri në fund të këtij viti të jemi gati që t'u ofrojmë qytetarëve shqiptar mundësinë e pjesëmarrjes si aksioner në kompaninë e shpërndarjes energjisë, me ambicien që vitin e ardhshëm kompania të kthehet në një kompani ku pjesëmarrja masive e qytetarëve si aksioner do të ketë një benefit reciprok për kompaninë dhe për qytetarët, ashtu si kundër një të bindur që investimet në interkonjeksione nga ai tani më i bërë realitet me Kosovën, me shpresën që do të zhbllokohet në fazën operacionale përmes dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, tek ai me Maqedoninë, që është një fond i konsiderueshëm i përfituar në kuadrin e procesit të Berlinit, do të rrisin në mënyrë të konsiderueshme edhe peshën e faktorit Shqipëri në tregun e përbashkët energjetik të rajonit.